të thuash legendës pak. Sabri Fizzolo! E kështë nënduar pak më pompozë, Jurje Sabri, po tje nga ta që improvizon shdo omen. Dhe të thoja, jam në kalume kështë një figur të madhe të sportit të suar këtu, dhe di si javu me pitetin. Dinosauri Sabri Fizzolo! Të këtë djelë! Vjen rallë Tiran, po kur vjen? Të pysh diçka, a mësohen algjet dhe myshqet tani? Çdo gjë mësohet, çdo mos ke diell. Ratova si do të thonë, është bash interesant. Ambier shumë. Kur morën vesh Sabri që ti do. Kur vjen këtu këtu. A ky është vendi? Po, ambier shumë. Rato. Sabri, do të thënë, këtë koleksionin e pyetjeve këtu i bëj bash me Ervin Kurtin. Ka bërë një pyetje që është shumë e bukur, po shumë e rëndë. Në thuaj. 50 vjetë karrierë. Qa do thot 50 vjetë karrierë? 50 vjetë karrierë... E di shfarë, jo, më falë, do ndërpresi dhe do i bëjt dopjo pytje. Okej. 50 vjetë karrierë dhe akoma je më i preferuari në diskotekat ku shkojnë të rinjtë. Mi miksot të dy pytjet në një përgjit vetë. Po, jam i preferuar dhe kraha është këtyre që këndojnë rap dhe R&B dhe unë e marë pjesë gjithnjë. Po, ashtë më ka sjellë të mira, shpirtërore, të mira që më duan si fëmijët, si rinia, si të moshuarit, më duan shumë. Do shë kjo është nga jo që unë i dua. Edhe, po më ka sjellur nimi të mira dhe një të keqe. Për shembul, sa desha të të lutem që të flasësh më me zë për të dëgjuar sepse me qokolada po të gjuaj njeri unë 53 vite që e lëndojnë e lere ma unë duke ju thënë këtyre të fonis të zërimit ngritë të zërin, ngritë, ngritë atmosfera, adrenalin dhe tash kur flasë me njerës ose kur flasin dhe si, a, më falë edhe njerë të lutem kjo është ajo, ka ka shumë të mira, shumë që... Tani, ne do ndalemi, Sabri, në këtë 50 vjeçar në disa datë. Okej. Vitet 60. Do të nisim nga vitet 60. Ku Sabri Fizzolo, shoqëria, nga që mbiemri që shumë mbiemri gjatë për të hyrë në tregjet muzikore, tha, Sabri, tha, ne ty do të quajmë... Sabriano. Sabriano. Edhe ishte koha që ti ishe në dashurit madhe me muzikën italiane. Po. Dhe këndoje Morandin... Morandin, Celentanon, Modunjo, Fausto Leali, Mina, Milva, Sergio Endrigo... Dhe ke bërë në gjithë bregdetin Dalmat, nga Dubrovniku deri... Deri në Split, në Shqibenik, në Pula, në Rijeka, në Gjithandej. Falë një këngëtarit të madhë, Arbresh, që ka lindur në Zarë dhe tani është për momentin ambasador i Kroacis në Vatikan. Ajo është Gjani Marshan. Gjani Marshan. Ajo është Gjaki Arbrit, si ka thënë. Unë e kam njohur vitin 67 atë, në një festival, në një emision në Zagreb. Por në atë vitin 67, shkova në Zarë me lidhën ferialiste për të pushuar. Në atë ko, në Zarë, në Borik që shuhi një vënd, që është edhe tani, dhe aty këndon të fatmirësisht Gjani Marshan dhe një dush kolokin që kanë qenë dy yjet të muzikës së letë në mbarë Jugoslave në atë kohë. Dhe ata të Pikasën. Dhe ti më tërgo që këtë këngën e partë të Morandit, vetëm dy fjallin italisht. Që në grande prato verde do venas kono speranse ke si kjama lo ragazzi. Dhe mere me mendë që nuk i dhia asni fjallë në gjuhën italiane. Asni! Pastaj, në vitin 1974, i ke shkuar në një festival të muzikës së lehtë që bëhet në Kroaci. Në Opati. Me një këngë. Me një këngë me tekst të poetit madhë njës pas, që është histori i Dritro Agodhi. Dritro Agodhi. Dhe një këngë e madhe e kohës, e cila si bënda jo? Kënga ishte Reshat Rëndobrovës dhe në orkestrim një kompozitorit madhë kroat në atë kohë. Kënga ishte Mlidhen qupa tona,
qeshin edhe flasin dhe të kruji fshatit njarak. Vetëm dishe njara, kur shkoja në krua, u dhëzën malore, ndroji sam pa mua. Dhe ka marrë shime gjokën në vëjo. Pa. Prisi se ka akoma. Në 1977... Ku po i din ti këto? Jo, përritër se jemi studio, ore, ne hu luptojmë dhe studiojmë. Ti ke qënë pjesë e teatrit, trupës teatrore të Prishtinës, po. Dhe i madhi Piromani ka ardhë në Prishtinë dhe ka vënë në skenë generalin e ushtrisë vdekur. Bravo, ti s'mal ka dajës. Ku ti ke marrë pjesë. Unë ka marrë pjesë. Dhe në gjuhën Shqipe, në mes të Beogradit, kjo vepër teatrore ka marrë sa çmime. Po, në festival... Në 77, në 78, 1978. 78, në festivalin e ishë Jugosavisë gjitha republikave dhe ne si krajinë që ishim e përfaqësonim teatrin e Prishtinës, krajinor ish atër të Prishtinës, me generalin si statusi së vdekur, punuar nga regjizori i madh me nam, shumë të madh dhe sot e kujtojmë gjithmonë. Zoti Piromani, dhe në kostimografi dhe scenografi të zotrit Agimit, Agim Zajmi. Agim Zajmi. Po pra po. Një. Dhe shfaqja në atë festival, aq të madh, i mori 7 shpërblime si stat. Për regji, Piromani, për kostimografi dhe scenografi zoti Zajmi, për aktor ndjes pas Shani Pallas, ka një aktor i madh i teatrit kombëtar, i Srebegolli për rolin e dytë. Dhe pra ishte në Shqip, që është shumë e rëndësishme. Në Shqip gjithandej. Dhe kritika në vitin 1970, kur u vu generali ushtrisë së vdekur në teatrin e Prishtinës, për herë të parë, Bardhyl Kosova, ndjes past, e ka pashkruar ka shkruar një 5 faqe si kritik për shfaqen e generalit të ushtrisë së vdekur, bla bla, dhe unë në mesin atyre, si qunë i rishë, kisha mbaruar Akademinë e Arteve për aktrim, Piromani nga talenti im që po, jo si aktor, po si këngëtar, që atër isha kogja shumë i njohur, ma zgjeroj rolin tim të dasmës. Dhe me thërë, spektakli ka qenë dasmë. E dasmë, e vërtet. Po kjo ka qenë një vepër e madhe. Por e 50 vjetë ka lënë shpejt. Po më thoje dhe kafje që parë një gjë shumë bukur. Kur në Prishtinë në ato vite, se s'ka ardha koma të thenjishi, viti e gërë, ato vitet e vështira për Kosovën, për agresivitetin sërbe, gjëra se këto si këtojnë, në basë 75-ës në mënyrë ma agresive politika sërbe në Kosovë, për i të së vërtetës. Më the një gjë shumë bukur në kafe, kur thoje Enver Hoxha në... Në Kosovë, roft Enver Hoxha 20 vite burg. Në Shqipëri, poshtë Enver Hoxha 20 vite burg. Ermi Kurti, e se vitet me Sabri Fezullaun janë... Ata Sabri. Je i madhë. Ti ke një energji që nuk e di, këto cunat e rritë vinana është ty. Në viteve... Në këto vite karierë që ti ke bërë, besës se ti ke pëlqime ndaj gjeneratës e brezit të ri të këngëtarve. Kënga këngëtare të brezit të ri, ti pëlqen më shumë, nga meshkujt dhe nga femra. Unë e pëlqej... Përveç Ermalit, cunit tënë. Ledri Bullën. Pa? Në një, zdo me thënë që edhe Ermali synë aty, sepse jo që... Si kolegë po flasë për te. Si kolegë, po e ke përshqyta. Po dhe Dorota Dora, Kida, Lut, pa shumë të mirë dhe nuk duha t'i veqoj me emra. Po këto jam të preferuarit. Me që jemi ke Ermali. Ta shti. Jam u jemi një foto ndërkohë. Sabri Fejzullahu është baba i Ermalit, apo Ermali është djali Sabri Fejzullahu? Jo, Sabri Fejzullahu është baba i Ermalit. Do më thonë, ti s'ke konkurencë me Ermalin? Jo, s'kam konkurencë, sepse Ermali është më i ri, më i bukur, me zë më të mirë, ingritur profesionalisht, muzikalisht më shumë, ka bërë 8 vite për piano dhe në çdo aspekt, Ermali është më i mirë. Po Leqi ka pëtë në skenë, Leqi. Më i bukur, kur the më i bukur, nuk i pëlqeu një zonje këtu. Se? Se një ti më i bukur. Kene i kritikë që do t'ja bësh publikisht Ermalet, që t'ja thu shpesh, po do t'a ndash dhe me netel qikusit. Nëse ja them, unë e humbas për shemë 10 ditë nuk vije ma në shtëpi për t'më takuar. Hajde si do pajtoj, ju pajtoj jo. As mami në erën,
sepse kur e shof, kur takohemi, vetëm e shiqoj nga pesha dhe nuk guxoj me i thënë, nuk guxoj. Më vje, më dhem zemra, i them Ermal, kam zemër pak, më thot bab, mirë. 15 sekondë një punë dhe më... Do më thonë, 10 ditë... Ti e do Ermalin që si qështë në foto, kështu dobet. E do Ermalin që ka qenë kështu latino. Ermal, putju punës! Dhe kjeft, dhe vjej, është e kjeft. Është kështë ta them, po e them, se unë e ndjej, si kolegë gjithmonë. Është rritur me Stevie Wonder, me muzikë shumë cilësore, edhe një loj në atë kohë kur ka ardhur, ose kur është paraqitur si në Evropë, si në Kosovë, dhe në Shqipëri, generata e Ermalit, gocat dhe qunat e din, ka qenë një loj, s'po t'i si me thënë, një trend. Enrique Iglesias Shqipëtar. Enrique Iglesias, Julio Iglesias. Tani, dalim të një qështje tjetër që ti di që unë jam pak... Hajde, hajde. Para disa muajsh, ti ke dhe një deklarat që bëri nami në gjitha portalet për Flori Mumajesin. Në lidhje me disa klikime, Flori pastaj tha, çka që merresh me mua me klikime se nuk i blej, ti pastaj heshte, me që në ka ardhë në e djel. A ke diçka për të thënë Flori Mumajesit në lidhje me atë deklarat që ti dhe para disa muajsh? Pikrisht për këtë sa emisione televizive më kanë ftuar në Shqipëri që të marë pjesë të mysafir, kushtimisht mysafir, për të më pyetur dhe në Kosovë nuk kam dashur të diskutoj, sepse faj është ke unë jam 75 vjeç, edhe nuk është dashur që po rastësia ka ndodhur në bisedë si për në dialog me gazetarët. Edhe është kaputur nga konteksti. Puna sepse Flori, unë i kam një 7-18 këngë që mi ka kompozuar dhe orkestruar Flori Mumajes. Qartë. Dhe e kam, si me thënë, do shta një ajqilë si parë që ka hapur dyrt në Kosovë me punaj, me punën e ti, dhe djersën e ti, dhe talentin e ti, ka qenë atë gjithë. Ja, është një akant të autorit më të mirë. Pra, që ti dhëm një përmbyllje të gjithë këtyre deklarateve dhe të japim fund. Ka qenë një kesh kuptim, ti me Flori Mumajesin vazhdoni akoma të jeni miq dhe kolegë shumë mirë. Unë kam shumë gjanë dhe shumë zemë. Qytetaria, manushtë dhe dy të fundit, e kemi tani. Tani, ti fiton shumë lek. Se punon? Një nga të pak të pensionist që punon edhe je aktiv. Dhe e meriton sepse bun një muzikë cilësore. Lekët ja qonë gruas në shpi. Gjithmonë. Po pse ja qonë gjitha gruas? Sepse unë nuk di ta menaxhoj lekun edhe nuk di ta menaxhoj jetën time. Nuk di asë gjë të menaxhoj. Çdo gjë, çdo lek, çdo cent që e fitoj, unë ja dorëzoj nerës, zemrës sime, gruas sime. Nëse në mëngjes, për shembull, këtë vikend që kam ardhur në orën 5 të mëngjesit, i lëm bi tavolin, unë bi për fjetur, kur zgjohet ajo i gjen aty, unë nuk kam, po e them edhe një herë, 100 euro çdo mëngjes mi le mua, thotë këto janë për ty. A, të bukur shumë. Për çdo ditë. Nga dashuria e ka këto? Absolutisht nga dashuria, gjithmonë. Absolutisht. Po kush di më mirë ta menaxhoj jetën, kush di më mirë ti menaxhoj fëmijët, nipët, besat. Nuk je vetëm, vetëm se rastin tim janë 20.000 lekë, mërë. 20.000 lekë, 20 euro. Si t'ja bëjmë. O, Manush, edhe e fundit fare. Kjo, vajzat e reja sot që këndojnë, për mendimin tënë, më shumë këndojnë apo zhvishen? A përse? Dhe gjom, zhveshja është një trendi ose një diçka in i shekullit 21. Dhe gjdo zhveshje, gjdo sen, une e vetëm të mos jetë vulgare. Mos jetë, edhe ajo zhveshje duhet ta ketë një lezetlëk, një diçka të mirë, nuk ka lidhje. Tashi, ajo edhe shikohet, e nëse edhe ditë këndoj mirë, atër edhe ndëgjohet, dy bukuri. Po nëse vetëm shikohet, muzikalisht është më e mëndë. Pra ti e pro që të zvishet i qikë. Ha? Je pro që të zvishet pak. Me kararta. Me kararta. Jalli dhe luni! O, zë sëpri! Ja vangë shë zemrën! Ku je o më i miri diasporës? Po ku je o prishtin e li u më romantik i Kosovës? Ja, mëra, zë sëpri! Më thuaj! E di qëfar kemi kuptuar, për të pasur një këngë të sukseshme, duhet një tekst i mirë dhe sëpri Fezullahu!
Faleminderit shumë. Sabri Kajzullau është muzë frymëzimi për këngëtarët e rinj dhe imitojnë aq shumë sa që kanë kopjuar dhe gabimet e Sabriut. Sabri Fezullahut i ndalohet reptësisht të marri pjesë në për festivale sepse nuk ka konkurent. Wow. Festivalet janë për këngëtar dhe jo për artist si Sabri Fezullahu. Një fjale urtë kosovare thot Nata pa hën dhe dasma pa lodër është si muzika pa Sabriun. Sabri Fezullahu është në kuptimin e plot të fjales artist. Është edhe këngëtar, edhe humorist. Produkt 2-në-1. Prandaj bëjmë thirrje Ministrisë së Kulturës që çmimi më i madh që mund t'i jepet një artisti të quhet çmimi Sabri Fezullahu. A ka se bugur? Super. Ide, gjetje. E gjetje, ju lum. Afja Sabri. Më thuaj. Thon për ty që je zjarr. Ndaj qohu me fuqinë një 25 vjeçari dhe vi i flakën skenës në Edje. Jemi gati, Gati, ju lum. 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 Ju lum.